Do të shihni në ekran një video ku shfaqet një person shumë i njohur, një person shumë i famshëm. Quhet Elvis Naçi, është imami i një prej xhamive të Shqipërisë. Është duke predikuar një hutbe. Dhe është duke folur për profetët e feve monoteiste, është duke folur për Ademin, për Ibrahimin, për Musain, për Daudin, për Isain, Muhametin. Dhe në fund e mbyll duke recituar një ajet kuranik në gjuhën arabe. Dhe me njërë mbas kësaj, ja kris të qarit literalisht. Unë nuk e di se çfarë ndodh në kokën dhe në psikën e këtij njeriu në atë moment, por kam ngelur pa fjalë kur e kam parë për herë të parë që ai qan me lot, pasi ka recituar diçka në gjuhën arabe, të marrë nga Kurani. Ju ftoj ta ndjekim, se shumë interesante. Qoftë Isa Jezusi, qoftë Muhamedi alayhiselam, atyre i erdhen librat e shenjtë, ato jetuan me të madhin Zot, ato ishin pejgamberët e mëdhenj ti, ato janë rrezatimi çdo zemre të muslimanit dhe të muslimanës, ato janë yjet e shpirtrave të besimtarëve dhe të besimtarëve. Ne i besojmë ato të gjithë dhe gjithë botën e ftojmë ti besoj kështu. Pa devianca, pa mohur njërin dhe pa shtuar tjetrin, dhe pa graduar njërin dhe pa graduar tjetrin. Gjithë ishin të madhit Zot, pishtarë ndriçues, librat e shenjtë zbritën atyre, kush i rrok ato në totalin e tyre, jeton fizik në këtë botë dhe shkon në xhenetë dhe përjetëshme në botën tjetër. Kjo është sqarimi. E inshallah i madhi Zot na bën ndër për tyra. Amin. Fa kullu ma tastami'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Kjo është një video që në YouTube ka 1 milion shikime. 1 milion e 1 bashkë me mua. Për mua, ky numër shikimesh është shqetësues. Shumica e njerëzve, sidomos e besimtarëve musliman, mendojnë që Elvis Naçi është një imam modern. Është një imam që përfaqëson në të njëjtën kohë edhe islamin e moderuar shqiptar, që do thotë ai është patriot, që do thotë gjithashtu që ai ishte perëndimor, gjë që duket edhe nga veshja. Dhe Ronaldo në pamje, në veshje, në duke, ngjan më musliman se sa Elvis Naçi. Thonë gjithashtu që ai nuk është ekstremist. Dhe bazuar tek ato që ai thotë, edhe tek ato që ai thotë në këtë video, ai nuk është ekstremist. Vetëm moment ekstremist ka të bëjë me momentin e fundit kur ai qan me lot. Tani unë nuk njof në i besimtar tjetër ekstremist që të qaj me lot të kësa është duke u përpjekur të komunikojë me Zotin, apo duke i lutur Zotit. Elvis Naçi është i pari njeri në këtë botë që unë njofë, duke di të tjerë do është a ka njofë e më ma se unë e mund më thonë. Por jam i sigur gjithashtu që as profetët vetë nuk kanë qarë në ato momentet e tyre kur jam përpjekur të komunikojnë me Zotin. As një nga profetët dhe feve monoteiste nuk e ka bërë këtë. Edhe Muhamedi ka qarë një numër rastër, por ka qarë rrethana humane, ka qarë kur është shkuar te varri në anës Filipin. Ndërsa Elvis Naçi është profet mbi profetët. Ai qan më një herë mbasi komunikimi, mbasi tentative për të komunikuar me Zotin. Çfarë teatri, çfarë estrade për mua. Tani, nuk e di nëse e vutë re edhe ligjërimin edhe gjuhën e përdorur nga imami Elvis Naçi. Ishte një gjuhë e thjesht, një gjuhë bazike, një gjuhë elementare. Ishte si hartimet e klasës së 5. Vetëm sa i kishte mësuar për mëngjes, edhe për mua më mirë thjesht vuv se sa të flasësh si Elvis Naçi. Dhe unë po e lë këtu sepse ka rrezik që edhe unë t'ja kris të qarit. Madje duket se më erdhi.